Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, takohemi edhe ditën e sotme së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi Ditës dhe Juet. Sot data shënon 18 nëntor 2018, ndërkaq ne do të nisim fillimisht me titujt kryesor të gazetave dhe më pas në pjesën tjetër të programit do të kemi komunikimet tona të drejt për drejta së bashku për të mësuar dhe për diskutuar më tepër rreth një teme të caktuar për ditën e sotme. Por fillimisht e nisim më pra siç ka traditë emision me Shtypin, e para është shqiptarja.com që për sot hapet me krye artikullin Spastrimet në Partinë Demokratike, 256 anëtarët e të rinj e Këshillit Kombëtar ikin armisht. Zbardhet lista e plot e emrave, statusi i ri ndryshon përbërjen e Këshillit Kombëtar, Basha përjashton Topallin dhe Selamin, ikin automatikisht Bode, Patozi, Bregu dhe Ruli, shpëton vetëm Arben Imami. Adriatik Doçi në faqen 2 dhe 3 sjell të gjitha detajet e asaj që po ndodh në Selin Blu, ndërkaq ngjitemi në krye për të parë të tjerë tituj. Ekskluzive, vendimi skandaloz, gjykata e apelit projekton lirimin e Viktor Ymerit, shokut të Gaxhait. Dy gjyqtarë të apelit në Durrës rrëzojnë dënimin me burg për jetë për të afërmin e Edison Harizajt, e dënojnë me 25 vite dhe tani mbeten veç se disa muaj burg. Ymeri i akuzuar për 2 vrasje në Durrës, në faqen 6 dhe 7 vjen i plot shkrimi. Këndi ekspertit Fadil Kepi, si bëhet transferimi i pensionit nga qyteti apo lagja. Profesor Fadil Kepi sero në Report Televizion problematikat e pensioneve, si veprohet për ata që largohen jashtë vendit, në faqen 11 vjen i plot materiali. Operacioni në Elbasan në pranë nga 2 pjesëtar të fisit Çapja, kapet bomb për atentat. Arrestohet Enver Çapja dhe Naim Xhari, sekuestrohen 2 armë dhe bomb me sahat. Kontrollet pas përplasjes me granat, pra dhe pas plagosjes Albert Alterziut, në faqen 8 vjen materiali. 2 të vdekur dhe 8 të plagosur në aksidentet e djeshme rrugore, një furgon bie në humner në Librazh në Elbasan, vetura përplaset me autobusin me nxënës në faqen 9. Si çdo të diel tjetër së bashku me të përditshme në shqiptarja.com vjen edhe suplementi rilindasi, dokumentet e panjohura si u pasurua me objekte Muzeu Kombëtar në vitin 1923 nga Frederik Stamati. Lumo Skëndo, çfarë shkruante në 1912 për Sulin dhe Suljotët nga Enver Kushi, dhe Evla Çelebiu, libri i udhëtimeve tani edhe në Shqip nga doktor Eduard Çaka, nga faqja 13 deri në faqen 20 vjen i plot shkrimi. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptarja.com për këtë ditë të diel, e lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Panorama, e cila hapet me krye artikullin Formula e re, ligji ndryshon skema për pensionet. Zbartet relacioni për ndryshimin e skemës së pensioneve, çfarë ndodh me të vetpunësuarit në bujqësi dhe kush preket nga formula e re, në faqen 6 i gjeni materialet për të gjithë të interesuarit. Komploti politik, Diana Çuli zbulon një vrasje në kryeministri, unë gruaja, Mimika Luca, si u kthye në teatr klubi i famshëm, nga faqja 13 deri në faqen 18. Komunistët protest kundër Ramos pas vlerësimeve për Midhat Frashërin, poshtë qeveria neoballiste dhe Partia Socialiste. Ceremonia me fotot e Enverit për 17 nëntorin, zëvendës ministri Koçi, pasardhësit e kolaboracionistëve të kërkojnë falje. Në faqen 2 dhe 3 i shohim të plota pra detajet, po gjithashtu foto nga ceremonia e varrimit të Midhat Frashërit ku flet kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe nostalgjikët e Edi Ramës, pra dje nostalgjikët e Enver Hoxhës, dje për homazhet për 17 nëntorin. Të tjerë tituj në brendësi, opozita, skema nga Britania, Basha, si do të zgjidhen kandidatët për kryebashkiak, në faqen 5. Lista e policisë, një grua mes 16 të kërkuarve të rrezikshëm në Berat, në faqen 11. Flitet për sport, humbim 4-0, Skocia na turpëron në shtëpi, Panucci nuk ikën, kam besim, në faqen 23. Analiza, Milo, pse Skënderbeu është gardian i qytetërimit evropian, në faqen 20 dhe 21. Komente dhe analizat sot vinë në faqen 19, vath në vesh, letër e hapur disa kufomave të ardhshme nga Edmond Tupja dhe në panairin e librit nga Hamdi Jupe.
Me opinionet lëm pas dhe faqen e parë të gazetës Panorama, do të shohim në këtë moment shkrimet kryesore, të cilat janë pasqyruar në faqen e parë të gazetës Dita, që hapet me krye artikullin Maskaraj mediatik. Për të, media nuk është mision, por një lloj biznesi i ngjashëm me atë të importit dhe shitjes së ilaçeve të skaduara apo i miellit të ndaluar nga Serbia. Tek maskaraj politik, mos kërkoni të gjeni urtësi, drejtësi, burëri dhe përkor. Të ky tipi nuk gjeni dot asnjë nga këto virtyte të përcaktuara prej shekujsh si themelore. Duke qenë i zhytur nga virtytet, maskaraj mediatik nuk do t'ia di as për të vërtetën dhe as për faktet. Ai i anashkalon faktet ose i shtrembron dhe i keq interpreton ato në shërbim të qëllimit të tij, nga Viktor Malaj në faqen 2 dhe 3. Gjitemi në krye, Arben Duka, po përse ta ulim kokën, more njëshi qeverisë, në faqen 6 vargjet si çdo ditë tjetër. Kallëzim Adriatik Alimandrit, ja biseda e plot me Xhevdet Shehun. Ju doni plumbin, dorëzohet në komisariatin 3 në Tiranë, audio e regjistruar e kërcënimit në faqen 5. Në brendësi nga faqja 14 deri në faqen 17, në gjurmët e Fanolit në Shtetet e Bashkuara, nga Nasho Jorgaçi, vrasja e Ismail Strazimirit, idealistët dhe esadistët shqiptar, 75 vjetori i vrasjes. Dosier çlirimi i Tiranës, 3 dëshmi nga ish-drejtuesit e brigadës së parë, në faqen 12 i plot shkrimi. Kjo ishin titujt kryesor të gazetës Dita dhe gjithçka që ishte pasqyruar në faqen e parë. E lëm pas edhe të përditshme për të shkuar tek faqja e parë e gazetës Tema, e cila hapet me krye artikullin Analiza pas blofit me Sander Leshin. 3 rastet kur Ilir Meta tallet me Lulzim Bashën, në faqen 4 dhe 5. Eci mëtej, Basha djeg Jorida Tabakun për Grida Dumën, arsyet e përplasjeve i gjeni në faqen 3. Antena brenda familjes, Jari tregon formulën fituese të lulit për zgjedhjet e ardhshme. Qëndrimi i ri i LSI-s për të djeshmen me Partinë Socialiste, si u trajtua rasti Balili, në faqen 4 i plot shkrimi. Rruga e Sander Leshit si minister, të njëjtën votimin në kuvent, pastaj betimi tek Ilir Meta, në faqen 5. Trenat Alipodrimja dhe Lazgush Poradeci për një hekurull Prishtinë-Tiranë, në faqen 10 dhe 11. Komiteti Shqiptar i Helsinkit, xhami me financime të paqarta në Dibër, Kukës dhe Cerrik, pra për qenë më saktë xhami me financime të paqarta në Dibër, Kukës dhe Cerrik, në faqen 10 i plot shkrimi. Komentet dhe analizat i gjeni në brendësi. Gazmend Kaplani shkruan Perëndia na ruajt. Në Shqipëri po përhapet lajmi i intervistës së ish-ministrit grek Nikos Koxia, sipas të cilit ka forca në Greqi, duke përfshirë edhe ushtrinë greke që nuk njohin kufij shtetëror të Shqipërisë. Meqense një shumë mirë njerëz që kanë punuar me Koxias, po lejoj vetes të them publikisht se ai shquhet në përgjithësi për perceptimet e tij paranojake dhe komplotiste në faqen 8. Andi Bushati përsa shiten opozitarët e Ramës dhe Kristo Mërtiri ruaju nga mjeku që ka ilaç për të gjithë. Sot e kësaj dite në këmbët e malit të Gribës, ku merr frym krajina e lopësit të Pelenës, mund të kuvendosh dhe të dëgjosh mjaft rrëfime gjurmëlënëse në histori, e gjeni të plot shkrimin në brendësi në faqen 9. Kjo ishte edhe gazeta Tema me të gjithë titujt kryesor të saj për këtë ditë të diel. Shkojmë tek faqja e parë e të përditshmes Koha Jon, që hapet me krye artikullin Britaniku Basha dhe Ballkanasi Rama. Në faqen 3 e gjeni të plot shkrimin e këtij krye artikulli. Ndërkaq Shqipëria arrihet thellë, Panuçi duhet të ikë. Meta në manastir, mirënjohje të përjetshme përfaqësuesve të rilindjes kombëtare. Këto shkrime pra janë shoqëruar edhe me 2 foto. Këtu shohim pamje nga ndeshja Shqipëri-Skoci, e cila mbyll me rezultatin 0-4, dhe në foto presidenti i Republikës Ilir Meta dje në veprimtaritë përkujtimore të 110 vjetorit të Kongresit të Manastirit, në faqen 12.
Shohim të tjerë tituj, kryemadhi e kemi në dorë të rrëzojmë Edi Ramën edhe me vot edhe me protesta. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim në faqen 5 deklarata. Kryebashkiaku Velia i Partia Demokratike është bërë për të ardhur keq, sjell militant nga rrethet për të bllokuar Tiranën në faqen 9. Pikpyetjet e ministrit Damian Gjiknuri për anullimin e koncesionit të naftës në detin Jon në faqen 6. Kryeministri Edi Rama ekspozit me piktura dhe skulptura në Gjermani në faqen 24. Romani Ciklopi i Brian Sukaj merr çmimin për krijimtarinë origjinale më të mirë, panajiri i librit 2018 në faqen 16 i gjeni të plota shkrime. Këtu përfundojmë edhe me titujt kryesor të gazetës Koha Jon, shkojmë tani tek faqja e parë e një tjetër të përditshmeje, radha e gazetës Sot që hapet me krye artikullin Bashkimi Evropian ultimatum Shqipërisë të marrë fund trajnimi preferencial i politikanëve, të korruptuarit e kanë vendin në burg, presim dënime dhe sekuestrime pasurish. Qeveria bëhet gati për shembullin Maqedonas, pajton ekspert të huaj për të luftuar korrupsionin, pas SBA-BE angazhohen edhe britanikët. Rindizet debati për këshillin e emrimeve në drejtësi, skadon afati për dorëzimin e kandidatëve, përplasje kuvend presidencë kushtetuese për Vitore Tushën. Gati vala e dytë e shkarkimeve në degët e Partisë Socialiste, antarët ankesat te Rama për kryetarët, nis piketimi i kandidatëve për zgjedhjet vendore. Kryemadhi Berisha thirrje për revolta, Basha ndez motorët për zgjedhjet dhe zhvillon konsulta me britanikët dhe kandidatët. Në faqen 7 e gjeni të plot shkrimin. Dekretimi i Leshit, kuvendi hedh të enjtë në votim vendimin e metës socialistët në dilem për ankimimin në gjykatën kushtetuese në faqen 8. Zevdeda, në art dhe kultur ka rënë bomba atomike, ministrat flasin por nuk bëjnë asgjë. Në faqen 18 flet artisti i mirënjohur Shkodran, aktori i shuar i humorit. Faruk Kalleshi, shtanga nuk ka nevojë për general, por për ushtar që bëjnë rezultate të mbështeten të rinj. Në faqen 20. Komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17 nga Riza Hoxha. Shqipëria, vendi ku Gruevskët vazhdojnë të lulëzojnë. Ahmed Brahimi shkruan sindroma e Stockholmit e shtetit shqiptar dhe Ramazan Sherja, pensionistët, shtresa që meriton më shumë. Dokumentet e CIA-s për plasjet mes Titos dhe Stalinit përçajnë Partinë Komuniste në Shqipëri, Koçi Xhoxhe kishte më shumë influencë se sa Enver Hoxha në faqen 12 dhe 13. Bizneset fshehin xhiron reale, tatimet gati të zbarkojnë në teren për kontrole intensive në faqen 10. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Sot, shikues nderuar. Tani më kemi përfunduar kështu me të përditshmet politike për të shkuar tek ato sportive. Radha e gazetës Panorama Sport që për sot hapet me krye artikullin Katastrofë. Skocia jep leksion Shqipërisë dhe na kthen 25 vite mbrapa, tifozët Panucci ik. Trajneri gabova unë por nuk iki, nëse duka nuk ka besim. Bamra i lënë baltë kombëtaren pas 20 minuta sherr me Fakajn dhe Hygert Asakon për të kuqin. Pikantet, vjedhje dhe tifoz që bien nga shkallët, ja çfarë nuk u pa. Shqipëri-Skoci 0-4, kuqezin shkërmoqen pa gjuajtur asnjëherë në port. Nga faqja 2 deri në faqen 7 gjithçka ndodhi mbrëm në stadiumin Loro Boriçi, Duka Panucci zbardhen prapa skenat për shkarkimin e italianit. Ndërkaq në lidhje me këtë sfidë, analizë trajnerin e lan vetëm FSHF përçoi mesazhet në ekip nga Neptun Bajko në faqen 5. Dhe po në faqen 5 gjeni largimi me shumicë i trajnerëve kuqezinj, orgazma e fundit e Dukës nga gëzim sinemati, opinioni pra që vjen në brendësi. Një gjyqtar Kumarxhi trukon ndeshjet, trajneri shkumbinit Artan Bano akuzon arbitrin Alvi Paço, ka fiksuar 4 deri tani në faqen 11. Dardanët, Kosova me 5 syje, shkëlqen kundër Maltës në faqen 6. Liga e Kombeve, frik nga goli, Portugalia në gjysmë finale, në faqen 15. Kombëtarët, Angli Kroaci luhet për biletën e çmendur, në faqen 14 dhe Itali, kolaps total Milan një muaj pa Romagnoli, në faqen 19.
Basket femra, Shqipëria për turp, Hungaria bën plus 112 pikë dhe shkrimi i fundit, Tirana dënohet ngo Zhduken Moçka dhe Berisha në faqen 9. Me të përditshme në Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për këtë të diel këtu në Report Televizion. Shikues të nderuar, kemi parë kështu të gjithë titujt kryesor të gazetave të pasqyruara për në faqet e tyre të para në këtë 18 nëntor 2018. Është folur për aktualitet politike, për të gjitha temat si çdo ditë tjetër pra në gazetat shqiptare. Tani më është koha, është momenti që ne të nisim së bashku komunikimin e drejt për temën e ditës dhe në fakt sot kemi marrë një temë e cila nuk lidhet drejt për së drejti me zhvillimet e aktualitetit. Menduam fillimisht të merrnim diçka rreth ndeshjes, por ajo që ndodhi mbrëm në fushë duket se nuk lë shumë vend për komente as nga ne, por dhe as nga ju. Një Shqipëri e cila duket se është kthyer 25 vite mbrapa dhe ka harruar kohët e arta të viteve të fundit kur mori pjesë në Evropian dhe gjithashtu ka qenë edhe në kualifikueset e botërorit Rusi 2018. Sot do të përqendrohemi tek investimet e qeverisë shqiptare në fshatra. Është folur shumë për këtë sektor, pavarësisht se ende vijon të ketë problematika në disa prej fshatrave kryesor të Shqipërisë me mungesë të infrastrukturës, mungesë të ujit të pishëm, shpeshherë edhe mungesë të energjisë elektrike. Jemi në vitin 2018 dhe të paktën këto tre gjëra që përmenda nuk duhet kurse si të mungojnë duke marrë parasysh se jemi një vend aspirant dhe kandidat për në Bashkimin Evropian, por sot jemi përqendruar dhe do të diskutojmë pikërisht këtë temë. Sa është investuar në fshatra, çfarë duhet bërë më tepër dhe sa është rritur mençena në fshatra gjatë këtyre viteve të fundit. Sigurisht Shqipëria fshatrat përveç fakti pra që janë në zona rurale, janë edhe zona rurale të cilat janë turistike dhe që shpeshherë vetëm edhe me turizëm po të investohet dhe po të punohet siç duhet mund të krijohen të ardhurat dhe mund të rritet ekonomia e zonës. Sa i kanë ndihmuar shteti fermerët, sa i kanë ndihmuar ata persona të cilët merren me turizmin dhe janë munduar të krijojnë bujtina për të pritur turistët. Të gjitha këto i diskutojmë sot në numrin e telefonit i cili është afishuar poshtë ekraneve tuaja. Duket sikur të gjithë jemi fokusuar tek qytetet, çfarë ndodh me projektet e mëdha, me rilindjen, me unazat, me shka tjetër, por nga njëherë edhe fshati është mjaft i rëndësishëm, qoftë për ekonominë e një vendi, por edhe për ata personat të cilët jetojnë aty dhe meritojnë sidoqoftë vëmendjen e shtetit. Kështu që presim telefonatat tuaja duke nisur nga ky moment me telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të nisna janë shumë probleme. Po. Jo të dëgjoj. Janë shumë probleme që janë faktorë. Ne në kohën e komunizmit dihet se ishte gjithë populli ushtar, sikur po na sulmotet Evropa, po na sulmotet kushtënja, të bën bunkera, të bën gjana të kota, me fjalë, i diçka që nuk i bani kërkush, u bën këtu. Edhe ana e dytë, është 28 vjet, po si ka mundësi më gjithë populli antar partish që banë fushata gjë, a do mesin kush pa hynë partinat, kjo është një katastrofë shumë e madhe, si kanë me votu njerëzit, për në qofë puna se fiton partia socialiste, a njëna apo tjetra, të gjitha ata që janë në punë heken, ku janë sindikatat, sindikatat do t'jenë vetë të afishumin këta punë për protesta për këta gjëra. Nuk është e nevojshme gjithë popullit jenë antar partijet. Është një katastrofë shumë e madhe që ka bëhet në Shqipëri. Atëna për punën në fshat, ka hyrë që se hini 7500 ishte një katastrofë shumë e madhe. Njerëzit i kanë shit në momentet para që janë marrë për shkak tokën e dikujt tjetrit, njëra tjetër, ose ka pensionet tokët për shkak ka kënë emja gjë nuk e punojnë. Pra Shqipëria ka shku drejt një degradimit shumë të keqe. Në përkapim gjana Shqipe ambasadat që janë po shohim me ish kryeministrin e Maqedonisë, po si ka mundësi më këta ambasada një kryeministër që një kohë për 2 vjet burg hyn një djaleri ose diçka për një cingare shash ka hyn burg. Unë flas në emër të shoqatës kombëtare punë e demokraci të prefekturës Shkodrës, po që kanë 322 vetë për 45 e delë 92 burgje ordinjere pa vëlluit politike në gjatë. Që është kjo katastrofë politikë më? Që janë këta frigacak politikës që nuk lanë gjatë pa banë fëtur tokë me korrupcionit, me gjana, fshatrat janë shumë vëne, janë tepër t'izolum, tepër
ekonomikisht të lodhën, ka pe njëmen ekonomike të qytetit, po që është 20.000 deknim sociale, më mirë me i hek, krejt, mos talën me këta njëz, ose pensionet, po pensionet si ka mundësi, me 150.000 dekë vjetra e ma poshme, i fja që i tokojnë 150.000 dekë vjetra që thujnë pensionistët, thujnë të re, 150.000 dekave një deputet, pra Evropa kupton për smapshit, janë bënë njërë që i pensionistë njofin aspajnë shqiptare për të cilësu se sa mërë, është një fatkesi shumë e madhe. Urime, Faleminderit që u bërë pjesë emisionit dhe që diskutove. Në fakt janë një sër problematika është të cilat zotria i përmendi që lidhen qoftë me fshatin për qoftë edhe me sektoret të tjerë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, faleminderit që u bërë pjesë emisionit, mendimi juaj për temën. Për sa i përket fshatra, ne kemi mendimin që dorë së vën fare në do fshatra. Pasi gjithë thëpusia nga fshatrat përlargohen për arsye infrastrukture. Po. Më dëgjon. Po, të dëgjoj shumë mirë, po. Nuk besoj që është vetëm infrastruktura arsyeja kryesore pse njerëzit ikin nga fshatrat. Jo, infrastruktura është kryesore. Për sa i përket largimit, sepse edhe zhvillimi bujqësor, blekfaral, po, lidhet drejt për drejt me infrastrukturën, e drejt. Lidhen direkt me, sidomos për zonat veri lindore, dhe me thënë, unë mund të krahasoj me vitet 46 zhvillimin, dhe me thënë. Kështu që, ka që kisha unë për informim. Mirë e qartë. Faleminderit që u bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Do të kalojmë në të momente tek një tjetër telefonues i cili ka mbërritur në studio për të diskutuar temën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Vetëm të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë gjitha. Po, mendimin për temën. Fol për futbollin. Po. Kena shku 25 vjet mrapa. Dhe për qeverisin e Tiranës 25 vjet mrapa kena shkue. Një lloj si për futbollin. Një lloj si për futbollin, a kupton? Një lloj kena shku dhe me qeverisin e pse mori Rininde. Me Rininde, jo me Partinë Socialiste, me Rininde. Dhe ka që menon në temë, ka që menon këtë problem. Këtë probleme për fshati ka marru këtë. S'kena ngaditja, s'kena gjana, kupton? Fshati janë degradu. Ju përshëndet. Faleminderit, ju përshëndesim edhe ne që bënin pjesë e këtij emisioni. Në fakt siç e tha telefonuesi para këtij që ishte në radhë, jo vetëm infrastruktura është arsyeja kryesore, pasi me të gjitha problematikat e tjera, por Alo, mirëmëngjes, djali. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Unë flas nga Borreli, quhem Dike Cara, duhet ta shkruaj emrin aty. Dike Cara. Po. Unë flas për sa i përket për këto investime që janë këto qytet dhe fshat. Po. Në fshat njëherë nuk ka kush puno se kanë met vetëm pleqt. Edhe nuk investon njeri. Shqyqyrë si u kanë blej ka i shpinë qytet edhe qytetarë zbohen kur. Për sa i përket qytetit, edhe në qytet nuk investon njeri, ka 30 vjetë se këtu në qytet Borrelit nuk bëhet një shpi, një godin, një gjove, çdo shpi thot shitet. Nga cila zonë e Borrelit na telefononi? Unë flas bashkë nga qyteti në lagjen Partizani. Ka patur investime atje? Telefonoj nga lagja Partizani, pallati 29, shkalla 1, kati 2, numër 5. Faleminderit, po nuk ka nevojë për kaq shumë sqarime, thjesht për kuptuar. Edhe mos më ndërprit. Po. Flas për sa i përket shqiptarët për shqiptarët, ne po ndihmojmë botën, jashtë jo Kosovën, jo Maqedoninë, jo Shkupin, ndërsa shqiptarët për shqiptarët në Shqipëri vinë u presin dhe dritat kalamajve, ne kanë lënë kalamajt në ersin, për 1 milion lek, për 2 milion lek. Ku janë shqiptarët për shqiptarët? Njerëzit janë pa punë, nuk kanë prish punën, as përkrahje, as asistencë, as gjë. Ju lutemi, i bëj thirrje kryeministrit.
ministrit. Më pa të thot do të takoj. Nuk më takoj. Unë i bajthirje të më dërgoj një gazetar ose të më lej një takim në krye ministri. Unë jam në 77 vjeqe. Edhe ka që ka mund, shqiptarët për shqiptarët, shqiptarët në Shqipëri kanë shku për lesh. Mirë, falenderoj zonjë që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që Hajde, nëna, pashim. Falenderojmë zonjën që sigurisht që bërë pjesë e emisionit dhe që na dha mendimin e saj. Kjo është situata në fshatrat e Shqipërisë, po gjithashtu edhe në qytete dhe e thënë nga mosha e tretë duket se merr më shumë kuptim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urime. Faleminderit. Mendoj që pasojat e kësaj politike do të jenë horoshim për breza. Këtu fshatrat janë kthyer në shkretira, në gërmadh, aty ku punohet, ku merren provimet, merren zazavatet, merret mishi, merren frutat, merren të gjitha, e kanë kthyer në shkretirë. Kjo është punë e politikës për t'i grumbulluar të gjithë si tuf baktish në qytet për t'i pas në fushat. Këto s'kan pyet për popullin, këto të gjithë pasurinë djesën e një populli për 45 vjet e shkatrun edhe e shtrydhën për vete. Tashi Shqipëria zbukurohet nga politikanët vetëm në qytetet për t'i lasyt edhe vendi është thyrë në shkretin. Konfliktet janë mjedh me breza. Këtu thuhet që do të pastrojmë politikën. Kriminalet më kryesor të politikës janë të gjitha krahët, janë në kryet kanë kap të gjithë institucionet, që akoma gazetar dhe analist të su vjen top, i pyesin akoma për men që historinë e tyre e kanë dikti populli. Prandaj ky popull ka marrë fund, shpresa ka vdek, edhe kush mund të hiki, si ka mundësi që në unaz të mos shpronsohet populli, që ka 30 vjet që aty ka djersën, po si mund ta paguj qeverit, për arsye se qeverit pasurit i kanë për vete, kromin, bakrin, naftën, kanë gjithë politikanët, kanë durët në tonë, si ka mundësi, prandaj për popullin të nuk pyesin si për miza, këto i shkelin me... Mirë, falenderojmë zotërin që u bë pjesë emisionit. Shkojmë tek komunikimi i radhës, pra, përshëndetje, mirë se erdhët. Të lutem uli pak zërin televizorit të më dëgjoj përmes telefonit. Po, mirëmëngjes, përshëndetje, djalë. Mirëmëngjes, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Po. Të lutem uli zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Po. Sepse ka vonese dhe ka interferencë. Po, më thuaj. Për shajt takon qeshtjes, ditës. Po. Për sportin, jam dakord me 1-2-3 para folë, që folën para mes tash, dhe e përmendën gjitha arsyet që kanë arsyet natë nishën deri më sot, dhe është shumë e vërtet, që natë nishën deri më sot jo sporti, po gjithçka në Shqipëri është kthyer të kundërt të asaj që duhet të jetë. Nuk e filluar se lesë sporti për mua për mua është gjaja me fundit, por se nuk jam shumë tifoz, por se ishte dikush e dëshiron edhe është e nevojshme sporti, dakord, por duke filluar tek ekonomia, duke filluar tek siguria, duke filluar tek shkolla që duhet shkolla në radhë parë, duke filluar tek spitalet, duke filluar tek asistenca, tek pensionet, të gjitha që janë çështje sociale, të janë kthyer për mysh. Nuk flet kush me stres në varfër, as me stres në mesme pak a shumë, por me të varfër në fare, nuk të të shofin me synë stres në varfër. Sepse këtu, erdhi me plan që shkatrohet i gjithë shka ishte ndërtuar me fabrika, me uzine, me kantiere, me ferma, me ullishte, me prodhime bujqësore, me gjithë shka me mare, me pyje, me dete, me gjithë shka u shkatrohet, gjithë shka shkoj të zërë, sepse janë gjoja bon nga komunizmi. Komunizmi shqiptar ka qenë. Ata komunista, bi shqiptar, pasër shqiptar kanë qenë që ruën vend e ndërtuar e quhen deri ma dënë. Po pse zotëri prish fabrikën, ti deri sa nuk e ke boj fabrikë tjetër më të mirë për të fshuar njerëzit. Pse ora, se e prish vresh në rrushit kur ti nuk e bën një vresh tjetër, po ja ke dorëzuar privatit. Dikush
Ka të shi, toka në Shqipëri ka ngellë djerë, dhe po luxon ferra, po luxojnë aritë dhe ujqit në për tokat mësore në nëjko, kur pëllëshin me kintala grur. Oriz, këqerë, gjithë ka që u deshke për popullin. Dhe të gjitha këto i ka bo bujësia. Pra, bujësia është në një dorë që nuk ka ku shkoj ma keqja bujësin, botë mund tjetë bujësia, përsa e të ka bujësis në Shqipëri. Bujësia në Shqipëri është skandal. Pra, pëse është skandal? Sot në treg është 1.000 lek, 1 kile qep, o zotëri, 1.000 lek, po të punot toka, po të bilët toka, po të regulot toka, nuk shkon 1.000 lek kile qep. E qartë, mirë. Pra toka ka një djerë se njerëzit dojnë me andër pa punë. Ka, nuk ka, këto është gjithë s'ka për sbrafë, po nuk të nëshkoj ligje dhe ky program politik që ka në Shqipëri. E falenderoj zotërin që bë pjesë emisionin, ndërka që parë se të kalojmë tek telefonata tjetër, do të ndalemi tek disa komente në adresën e Facebookut shqiptarja.com, aty ku jemi live dhe keni mundësi të komentoni. Ju e dini tashmë është bërë traditë që komentet më të mira i lexojmë së bashku me emrin tuaj në këtë emision. Në shkruan kida si mod, po mos rini duke u ankuar, për çoni të shporim të gjithë këta deputet, tu aprishim sarajet, ata fëmijë të gjithë i kanë jashtë, kurse fukarinjve pra u marrin shpirtin. Prandaj mos folni kot, po kur të jetë një protestë duhet të çohemi të gjithë, sepse sot ka hall njëri, nesër ka hall tjetri, shkruan pra njëri prej komentuesve. Ndërkaq Abdyl Blaçkori, mirëmëngjes një të diel të mbar, mirëmëngjes edhe për ju. Vetëm fshati që gjithmonë ka qenë fëmia e njerëkës dhe qyteti po vitet e shfrytëzohet si mos më keq. Të rënditesh poshtë Afganistanit, që ka 60 vjet në luftë, është katastrofë, e pra kjo është Shqipëria që nuk duam. Haki Shkopi shkruan mirëmëngjes, mendimi im është se fshati është në bazdore dhe duan investime më të mëdha se bujqësia jep të ardhura. Gjatë këtyre 28 viteve e kanë shkatruar vetë, priçën sistemin vaditës, prejnë të gjitha pemtoret e kohës së komunizmit dhe e lanë fshatin vetëm me pleq që nuk punojnë dot, pra janë disa prej komenteve. Vazhdoni të na shkruani, komentet do të lexohen bashkë me emrin tuaj në emision, ndërkaq do të kalojmë tek komunikimi drejt për drejt, telefonata e radhës në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nuk e di, ka më fshat apo jo, ka më banore ka më deri për fshatin. Ku ti investosh? Se s'ka ngelur mërë, atë si shtaj një parafoni që ka ngelur vetëm plek. Për çfarë do investohet më? Po të shikosh, shkolla s'ka, gjithë s'ka, janë prishur ato që ishin. Po të shikosh, gjitha ambulanca nuk ka dhe kësirua. Kështu që për fshatin dhe shko të investosh. Dhe po të shikosh, edhe në protestët e Tiranës, të gjitha ata që kanë vajtur atë, që janë rrugullur i ke pyeti nga janë, nga kanë ardhur. Pra të gjithë kanë ardhur, tokat i kanë andej dhe kërkojnë mirë të këta, që kush do punoj. Ata kanë ardhur me atë ligjin e famshëm që ikni ku të doni, që nxori në i dhe njëshi, me atë ligjin e 7500 njëshi të jara tjetrit, dhe sot janë gjithë pasojat janë kështu. Me atë qekun e barë që erdhën ata të parën se e bën Amerika për një ditë, është një lagje Amerikës Shqipëria, janë të gjitha këto pasoja sot. Dhe ngrije sot podestojnë ata njerëz aty, dhe pa pikë turpi dela i Balliu e qa janë këta dali. Nuk e din që të paguajnë atë gjepi tia i Balliu, i dhëm ati, da i bën gjitha të problem. Do të marrin pushtetin tavolin ata. Dhe përfitojnë në halë dhe në fukarin. Përfitojnë nga ignoranca fshatare, se ne jemi popullsi fshatare më shumica. Kemi qenë 70% popullsi fshatare, besi. Dhe ky njeri përfiton aty dhe del, thot, mos paguani asgjë, do toni shtëpi ku të doni akoma, bëni si të doni, me parat e popullit do të paguajmë akoma, se do dhe edhe shtatën na ngodhi gjithë parat, shiti lok për të gjithë fshatari, fshatarësia, shitën të gjitha dhe u bajo do të shtatë kjedin. Kërkojmë përsëri në të shtatë ta politikanët të besi. Mirë, shumë qartë. Qa politike di që këtu? Këtu nuk vend punët mirë, besi, vetëm thjeshta politika e brapsh. Këtu nuk ka opozit. Këtu kërkohet dhunë, gjak. Këtu kërkohet vendimi fshataresk. Të mos punohet toka, të mos ndërtohet shkolla, të mos investohet, dhe atje ku bëhet mirë gjithë çka nxjihet, besi. Kemi për të vuajtur besi, gjithë mirat. Të falenderoj shumë që bëre pjesë emisionit dhe për të gjitha mendimet që ndave me ne dhe me teleshikuesit që janë duke na ndjekur nga shtëpia. Pa humbur kohë, do të kalojmë tek komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli zërin e televizorit dhe ndëgjo përmes telefonit. Është reaguar telefonata, do të presim një tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo? Mirë se erdhët, lutem uli zërin televizorit dhe ndëgjo përmes telefonit.
Alo. Po, të dëgjoj, por të lutem uli zërin televizorit të ndëgjoj përmes telefonit. Është larguar telefonuesja me sa duket, shkojmë tek komunikimi tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, si çohet mirë? Mirë, faleminderit, juve. Mirë kalojmë. Si ngjova aty në televizor, sikur për flitet për punën e fshatit si të. Po flasim për investimet që ka bërë qeveria në fshat. Dini në Europë se si funksionon fshati. Shteti e di mirë fort se si funksionon fshati. Para se të bëhet fshatarit, para se të bëhet malli e çfarë ka për të shit, duhet ta ketë të shit në shtet. Shteti do të bëj pikat e grumbullimit, edhe do të shes mallin. Pra duhet ta ketë siguruar tregun. Më fal. Jo do ta shes fshatari shumshin me shishin nëpër pazar. Me pagure, jesh me as në Afganistan nuk bëhet kjo punë. Në Europë ekziston kështu. Hala pa u pjek pjeshka, hala pa u pjek dardha ose diçka, e ka të shit me ngrumbullim në shtet. Shteti e shpërndan nëpër supermarkete kudo. Kështu funksionon. E çfarë të bëj fshatari kur nuk e mbështet shteti? Këta shkojnë e blejnë miell në Serbi, ku shkojnë e blejnë miellin e miell prish këtu pas tokat tona. Fshatari do t'i japë traktorin, do t'i japë tjetër me kredi, edhe të funksionojë si edhe të bëhet fabrik mielli, as në Verhoxha i ka pas vogta. Është larguar me sa duket telefonata, gjithsesi e falenderojmë zotrin që ishte i pranishëm në emision dhe për mendimin që ai dha, duke si ndoshta një eksperiencë të tij, sepse mund të ketë qenë jashtë dhe ka kuptuar se si funksionon mënyra e shitjes së produkteve apo e tregtimit të asaj se çfarë prodhojnë fshatarët. Ndërkaq presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Desha të shtroj dy çështje. Po. Çështje për bashkohen me ato qytetarët e Astirit, sepse kanë të drejtë se çdo qytetar i Shqipërisë ka të drejtë që shtëpinë ta mbrojë dhe shteti duhet t'u japë lekët për aq sa u takon. Derisa i kalon 20 vjet, ka pagu ujt, ka pagu dritat, automatikisht ato quhen liçe. Edhe unë si qytetari i Tiranës bashkohem me protestën atyre. Një, e dyta, duhet flas për këto koncesionet e rrugëve. Ne këto koncesionet duhet marrin vetëm rrugën e Arbrit. Rruga e Arbrit që e kërkuan kinezët për ta bërë 100 milion euro më pak se firma Gjoka. Edhe vetëm që dojnë garanci nga shteti, ashtu si shkahin garanci nga Gjoka për marrë kredi nga bankat në nivelit dytë. Po si është e mundur të kursej 100 milion euro kinezët dhe nuk ja dhanë? Në Danimark, 1 kilometër rrugë bëhet me 5.5 milion euro. Si është e mundur që 21 milion euro bëhet ato 2 kilometër rrugë aty, ndaj prokuroria që paguhet nga taksat tona, duhet hetoj kontrolli i lartë i shtetit, sepse ne kemi një varfëri shumë të madhe, nuk ngrihen pensionet, nuk ngrihen rrogat. Ndaj këtu është i korrupsion galopant. Këtë e kisha, faleminderit për dëgjes. Faleminderit edhe ju që bët pjesë emisionit dhe që diskutuat edhe pse jo për temën e ditës për çështje të cilat janë të rëndësishme dhe besoj që kanë ndikim tek qytetarët, jo pa qëllim nuk ndërhyeva në mënyrë që Italia të përfundojë deri në mendimin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po raport TV? Po, me report televizion drejt për së drejti, në emisionin e mëngjesit. A vën flas? Po, sigurisht, më thuaj. Po, zotëri, të dëgjoj, më thuaj. Po. Desha me folë për fshatat, sa janë investu fshatat, gotën dhe hërë, sa do ka investu hiqë me fshatat. Po. Fshatat janë investu në gotën dhe hërë, kur ka gana dhe drejtoria sa dhe pak, që ka gana në lume. Cili djali i risët, shkone një mund gjyshin, ose dajat, e mesat e nipat atje me eksput gjëft, me i qikë në hangë e baktive, nuk shkën asë një.
Kurse pa demokracia, pa plektori nuk ka kur. Demokracia ka hima për Shqipni. Berisha, a njëri mirë, edhe ka kënë familje mirë. Po ja ka nënë qilë sa të ndorë. Po. Edhe unë me thonë drejtën shpirtishtë në kënë socialist qysh me babin edhe më socialist prap. Po ata, Berisha ka kënë njëri mirë, unë e jasë qysh të dhe njëshin. Edhe kur ka hitë demokracia në Shqipni, unë e kam ditë ma parë se Berisha, e se tonë që janë zëtë politikanë. Unë di me folë me leta, nuk di me folë me gojë këtë. Ja kam deklaru dhe raporteve, ati gazetari tjetër e kam këtu për kape, e kam thonë ma bënë bashkë, i dirë me jetën, edhe Sali Berishën, edhe Edi Ramën me pi kafe, me i diftu atyne. Me i diftu të kanë të thëllë e Europë, edhe kam thonë kafe në më s'po që e me pagun, e pagun gënë qela e kam thonë, pa fe marakut. Jam njoj që e kam shësnu Sali Berishën të në Shkodrën, jam njoj që e kam shësnu i dirmetën të në Shkodrën, jam njoj që e kam shësnu e diramën të në Shkodrën, edhe Luana Rushën edhe shësnoj prapë. Po, kjo nuk ka demokraci këti që mënë shme vra vajzane, babën e hoxën e me vra, që nuk ka demokraci. As ka kish, as gjamin që dhët me hi me vra janë i tjetërin. Na kena kry punë më lumiku për këtë dërjojër. Se përde sa nuk shkojnë kish, as gjami, më falë, e me ba sa për këtu nuk ka njëzim. Kurse për fshatat, unë dhe se me folë për fshatat e Shkodrës. Po. Për fshatat e Shkodrës dhe se me folë se nuk ka nuj komuna rëthina. Të strekat e muj ka të smur, ka fmi, mor grude, mor gocije, mor hot gjysa, hot i të dhena, nuk ka nuj edhe golemje. Nuk ka nuj, unë kam uj. Unë kam uj e kam drita, mi ka siguru e diroma, se li Berisha uj kam drita, tane kam. Pag uj lek, jam sakat me i kom, edhe e pag uj lek. Sa të vinë në sahat. Pavarësisht se qezi funksionon shumë një në Shkodër, po kena pas problemet mëlaja me sigurime qështore, kena problemet mëlaja. Edhe me drejtoreshen e spitalit, të uta rrjodhë një, edhe me vjetet o sakë nuk ka televizor që për i zgjillë të punë, vetëm e dirama do t'i zgjillin të punë me mu. Mirë, e qarë. E dirama është i nga kumë shumë. Faleminderit. Është i nga kumë shumë. E falenderojmë zotrin që bë pjesë emisionit dhe që diskutoj në lidhje me temat dhe çështje të rëndësishme, dhe të kërkoja mirëkuptimin tuaj që të mos e kalojmë limitin kohor të vendosur në dispozicion, pra jo më shumë se 2-3 minuta, sepse ka shumë telefonues të cilët janë duke pritur në linjë dhe që mund të ham kohë duke marrë me gjëra dhe me çështje të cilat ndonjëherë edhe mund të bëhen të panevojshme. Mundohemi të fokusohemi tek tema e ditës dhe të shmangim të gjitha ujërat e tjera që lindin si pasojë e komunikimit. Kalojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Unë dhe flasë qikë për sportin. Po. Në thënë të drejtën mbram, kemi qenë të gjithë të zgënjim për ndeshën që është bërë mbram. Ma turp nuk ka e para, e dita si kur ishte një loj kooperative si në kore diktaturës. Tani, në mirë urgjente, trajneri duhet largohet nga vendirin. Pikë bë veti, nuk hecet më këshumë. Dhe qeshtja ditë bashkohem me protestat e unazës re. Nuk ka më të të kohë dini të largohen gjithë familjarët nga shtëpia e më të kthehen para të shtëpieve të tjera. Mirë, falenderoj zotërin që bë pjesë e emisionit dhe që diskutojmë me ne. Shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Kalojmë tek telefonata tjetër me ndihmën e regjisë, si duket ka probleme me linjën dhe telefonuesi nuk mund të komunikojë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët.
Derisa të kemi të mundur telefonatën, do të lexojmë disa komente të tjera të cilat kanë mbërritur në adresën shqiptarja.com në Facebook, aty ku ju jeni duke na ndjekur. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Në lidhje me unazën e re duhet bën ajo se jemi mbrapa shumë, ka shumë trafik në Tiranë. Po. Kurse për fshati duhet ndihmuar në shteti me mjete, me traktora, me zetora. Edhe për këto më shumë. Unaza patjetër duhet bën. Mirë, faleminderit që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, ndërkaq do të lexojmë disa komente në adresën shqiptarja.com në Facebook, pra aty ku jeni duke na ndjekur live, për gjithë ju që nuk e keni të mundur ndoshta ta ndiqni përmes valeve të ekranit. Na shkruan Recep Spata, përshëndetje, urime për emisionin, për temën në fjalë, pra duhet flas dy fjalë, për fshatin nuk bëhet asnjë investim, janë lënë pas dore, pa rrugë, pa ndihmë ekonomike, se ka shumë pasqyrë të ardhur dhe shteti nuk bën asgjë, rinia po iku nga fshati, ka ngelur vetëm pleqt. Mungojnë investime, fshati duhet të bëhet më shumë. Gazefir në shkruan i harruat shpejt subvencionet e salës, naftën e aksizës, kush mbilte mbi 400 ronj ullin, merrte 1 milion, kush vinte 10 lop pra merrte 1 milion, tani fshati i është kthyer kurrizi. Gjithashtu në shkruan edhe Bashkim Suli, mos e ngatro shtetin e majt me të djathtin e kriminalave që janë të ndyrë në gjitha fushat, fjalën shtet duhet ta përcaktosh dhe pastaj të gjithë e kuptojnë se cili shtet bëhet fjalë. Prandaj duhet të jetë transparente të gjithë telefonuesit, pra na shkruan një tjetër komentues. Këto janë komentet tuaja, po lexojmë bashkë me emrin tuaj, ndërkaq shkojmë tek telefonata tjetër. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje, urime për emisionin. Faleminderit që u bëre pjesë, vetëm të lutem uli pak zërin televizorit dhe më dëgjoj përmes telefonit. Po, më thuaj. Përka njerë në plan parë, përka banorët e unazës së re. Dhe jam plotësisht me ta. Se edhe unë në këto vite kam bërë ndërtesën, edhe kam bërë dokumentat, kam shkuar deri në certifikatën e pronësisë, aty nuk më është dhenë. Edhe mendoj që edhe këta banorë kanë bërë përpjekje, kanë fut në legalizim, kanë marrë një pjesë dokumente, po pjesa tjetër nuk është për fajin e tyne, nëse nuk ja u ka dhënë shteti, deri tani. Edhe mendoj që përgjithësia të bjerë, qoftë në atë shtet që ka qenë, qoftë në këtë shtet, përgjithësia është e shtetit, se ata kanë 30 vjetë, 25 vjetë, që jetojnë në ato banesa, dhe mos të trajtohet njeri t'i jepën në tesa, tjetëri t'i jepën lekët kompensimit, tjetëri të mos marri vetëm 3 vjetë strehim. Sepse 3 vjetë strehim, dhe me thonë, mas 3 vjetë është e hidhët në mes 4 rrugëve. Mendoj unë. Ku do shkoja i mas 4 vjetë? Sa për fshatin, mendoj që fshati në Shqipëri nuk është menaxhuar mirë. Nga çdo lloj shteti. Ka 25 vjetë që fshati lihet bazdore. Do të ishte investu më shumë nga shteti kur në çdo kohë. Do të ishte që me qëllimin që të kishte bën frutin sot. Sot nuk ka mundësi të japi frutin se nuk është investuar me kohë. Po të ishte krijuar baza, do të thonë shteti nga shteti, sot fshati do ishte në gjendje më të mirë. Faleminderit që bëre pjesë emisionit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë emisionit. Ju falenderoj dhe juve. Atëherë mendimi për temën? Mendimi im është ky. Po. Me terapin shok, dihet që pasojat ranë mbi popullin e thjeshtë dhe ashtu siç u shkatërrua uzina e fabrika, kuptohet që u rënua edhe fshati, sepse nuk u tha, pra do të një trajtim shkencor, ky problem ka që rëndësishëm, po kush ta bante? Një politik bërje, e cila i ka shkaktuar fatkeqësi flas gjithmonë deri në vitin 2011. I ka shkaktuar kaq fatkeqësi këtij populli, dhe kur vjen puna, na ka paradiset me moral për para ekraneve, bile ka sy e faqe që ti kërkoj votën sa herë të doj, dhe po të shikosh janë të njëjtë të quajtur lider,
të njëjtë të shquajtur politikan, unë këto i them në thonjë dhe gjithmonë, sepse ja kam thënë dhe kolegu tëndë që këtu u bë maskimi me shtetëformim dhe demokraci. Pra, u tha që është demokraci, po faktikisht këtu ndërtua një tirani ku futen edhe shkatërrimi fshatrave. Pra shkatërrimi ekonomisë. Dhe për këtë janë larguar njerëzit nga parlamenti, nga tempulli i demokracisë për të mos bërë drejtësinë që të mbajnë përgjegjësi. Po. Këtë zoti gazetar duhet ta di i madh dhe i vogël në Shqipëri, sepse të huajt kam parasysh zënë së ambasadorën amerikane që është prononcuar disa herë kohët e fundit. Këtë ata e bëjnë qëllimisht sepse e ndjejnë frikën. Po çfarë i kemi neve si qytetari kur nuk na edukuan në lirisë dhe drejtat njerëzore, që është detyrë numër 1 e një politike qytetëruse? Çfarë bëjmë neve? Si ishte mundur që organizohen grupe qytetare dhe shkojnë deputetët atje dhe i dhënë frymë me lirisë qytetarëve dhe i kalojnë protestat nga paqësore në eksese, gjë që po të lexosh demokracinë, ajo thot, askush nuk ka të drejtë thot që të zërë frymën, hapësirën e lirisë organizatave, strukturave të janë ndërtuar, por qytetari duhet të ketë mendim pavarur për të arritur objektivin, ndërsa ata i politizojnë, sepse e dinë që nuk i do më populli. Mirë. Më fal. Dhe organizimi që po bën Partia Socialiste për ato 100 fshatra, unë them që duhet investuar seriozisht dhe bashkë me to, edhe ato që kanë mundësi, sidomos fshatrat e Shqipërisë mesme, fshatrat që nuk janë shumë alorë, duhet investohet dhe investimi duhet bëhet tani edhe me buxhetin. Kisha edhe një diçka tjetër. Po, për ta mbyllur. Në qoftë se ka mundësi. Po, sigurisht, më thuaj. Me që po diskutohet projekt buxheti, duhet që ajo Ministria e Mbrojtjes të caktoj një fond për statusin e ish ushtarakëve, i cili duhet filluar që nga viti 2005, sepse Berisha dhe Meta, në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, e filluan me gjithë vendimin e ndorën 2007, e filluan kur deshin ata, dhe është rënuar kjo shtresë padrejtësisht, e cila është me vujtura, me larguara nga familja gjithë kohës, një nga ata jam unë, por me keqe e të këqiret, është sepse u janë mohuar vështirësitë, pra duhet këtë një koeficient vështirësie në raport me vendin e punës ku ke qenë. Dhe për këtë, të gjithë ata që kanë qenë në zonën verilindore dhe me trupën, duhet të shtohet 1% në pensionin suplementar. Këtë duhet të ketë parasysh Ministri e Mbrojtjes. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që bët pjesë emisionit dhe që diskutuat me ne. Pa humbur kohë do të kalojmë tek telefonata tjetër. Jemi duke diskutuar për investimet në fshatra, ka bërë sa duhet qeveria shqiptare, cilët janë disa prej sektorëve më problematika, janë ndihmuar fermerët, bujqësia, infrastruktura, energjia elektrike, uji i pishëm e gjithçka tjetër që mund të përmirësojë jetesën e banorëve në fshatra. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, si e kaloni, mirë jeni? Mirë, faleminderit. Juve? Me plas nga Korça. Po, ju përshëndesim. Si e kaloni, mirë? Mirë, faleminderit. Më dini për temën? Për temën për një rrugë që kemi dhe neve një shtëpi të fshatit në Finicë. Dhe është një rrugë shumë e keqe. Për një 4 kilometra o bërë fjallë. Po? Për një 4 kilometra rrugë bërë, që nga Finicë në dalë. Po? Shumë rrugë problematike, nuk kalojmë dot, nuk të kalojmë dot, shumë e vështirë. Se zbëndorë për e shumë vites në të rrugë. Më të gjënë të lutem? Në që këpët. Po, të dëgjoj, po, ka probleme të dëgjoj pak me shkputje, më thuaj. Është larguar telefonata, do të kalojmë tek një tjetër komunikimi drejt për drejt në studio. Mirëmjësi. Përshëndetje. Po. Për fshatin, asë vendujt kush në zjarë më zëtë një. Po? E dyta, për drevën e atine në Tiranë për unazën, unaza duhet bëhet, por ama unaza duhet bëhet
Dhe duhet shpërblehen ato njerëz nuk I kanë marrë paret në rrugë të madhe. Po? Si kur tiste Erion Delia në vendin e tine, do të thënë të kriminella, do të thënë të hajduda atine si ja kundërshtojnë në shtëpinë për me ja paguar zotëni. Erion Delia për mua, unë jam nga Shkodra, jam nga fshatrat e Shkodrës dhe bashkom komplet me ato revista. Po. Ato kanë hallë. Erion Delia është në pare, është në luks, është për vetër, për veti. Dhe ka të kullojt për tira me një laps asaj punës për t'i hedhë në rrugë ato. Ato e njerëz, mërë, ato nuk jenë kapsh, mërë, ato nuk jenë bakti, mërë. Ato e njerëz, mërë, ato e në fni, mërë, ato e kanë dërë një djetë shumë të marrë atjese, dhe e kanë djetë tokë, nuk e kanë marrë falë. Pa në vazhësi se si e kanë marrë në përmes qytet ati me pushtetarëve të marrë zotëni. Po. E dyta, kisha thosha një dishka tjetër, ne nuk në lënë politikant, ma nuk në le dirama me aty, nuk në lënë politikant për të futë në Evropë, më. Se të futë në Evropë, nuk ka kuj merë paret, më, nuk ka kuj merë parët e mafiozi si merë 10.000, 15.000, 20.000 euro për me shku në Amerikë, që në legalisht e kapin sa shkoja, që e marë 10.000. Këta më janë ato, si ku ti tjeve të njerë shpia e djam, shfa dhe të bojë mërë, a I do të të vrasë mërë, me bëmë pas push me veti do të vrasë mërë të qeveritarin. Ta më nosim më gjithka se kjo është të mërë mërë. Kurse për fshatin, sa ka bëma për fshatin mërë, për fshatin a zama, ka shu natën në tjilë mërë. Nuk I lebedit mërë që të trajtë të me punu tokën mërë. Se nuk I të razgam. E qartë, unë të falenderoj. Të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që ndave mendimet me ne, qytetarët janë të ndarë në lidhe me ato që diskutojnë për fshatrat, po gjithashtu kanë përqendruar disa prej tyre edhe mendimet tek ajo që duhet ndodhë dhe çfarë po ndodh me unazën e madhe, ndërka që komentet vijojnë edhe në faqen e internetit shqiptaria.com. Kalojmë tek telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët zotëri, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Dëgjoj. Po, më thuaj. Është problemi se keni kap një temë që është për fshatin. Unë flas nga nën Shkodra. Po. Dhe qysh se ka kanë ndaçi njëri, ndaçi pa njëri, pak rëndësi ka pjesë rëbnori, unë kam dëgjuar në parlament kur ka thënë pika e parë e ditë fshati shtresa më e vujtun. Aty dhe deri sot 27 vjet demokrazi, jo demokraci, këtu nuk është hap një kanal Kullus, as një kanal Vadit. Për më të tanuj vjet për vjet, nuk pyet kush dhe se ka ndam shpërblim. Dhe ai që shpreson kryeministri I arshëm, unë nuk e di se si e konsideroni fishtën. Fishta ka pason arma e të ligut, është sharja. Si ka mundësi mërzëtni shkon në parlament, nuk shkon në parlament, pare t'i merë. Nuk e përmen kush në Shkodrën se ekzistojnë fshatrat kun. Si ka mundësi kjo punë. Taksat t'i merë. As ke mjekësi, as ke ujë, as ke dritë, as ke kanal Vadit, as ke kanal Kullus. Qak na vetëm diellin, këtë mund në nalojnë dhe shkurit zonë retë. Kujt janë kohemi? Këtë s'ka Ministri I Bujqësit. 27 vjetë nuk erdhe një përfaqësues I Ministrisë së Bujqësisë me pa fushën në Shkodrës se në gjendje ka shku. Zona ma fillore mund thënë me mëzëqeni. Besoj se me stinën e dimrit tani nisë dhe rikthimi frikës së përmbytjeve në fshatat e Nën Shkodrës. Ma përmbytjet I kena të pa diskutues më mërë. Prit se mas vitit dhe I flasin bashkë. Këtu da jena. Është mando I mas, ka patur... Nuk ka 27 vjetër, 20 vjetër, është ma fusha rapës këtë. Më qëtë. Ka patur ndonjë investim, pastrim kanale shkolluese, mbrojtje argjinaturash? Një investim, ma qështë se ka deket me hoqa këtë s'ka investu kush. Jo, s'bat vakiz, s'bat fjale e punë. Mirë.
Unë dua të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove në lidhje me temën. Do të shohim edhe disa komente të tjera në adresën e internetit shqiptaria.com. Na shkruan Frangjini, fshati është në ditët më të zeza që nga viti 90. Atëherë të paktën ujë vaditës kishte. Tani nuk ka asgjë, thjesht vinë premtojnë ujë rrugë në fushat, vjedhin fondet që jepen për fshatrat dhe kaq. Janë bërë rrugës si mos më keq, vetëm me këmbë mund të kalohet. Ndërkaq Pjetër Lekstaka, përshëndetje zoti gazetar, banorët duhet të dëmshpërblen jo një pjesë 100% me 3 vjet pasi pas 3 vitesh ku do të shkojnë. Të gjithë kanë bërë ndërtim pa leje, për fajin për këtë e ka shteti, qofti majt, qofti djathtë, kanë patur mangësinë në nxjerrjen e dokumenteve që në fillim që duhet t'i ndalonte dhe nuk do të ishin këto probleme sot. Këto janë disa prej komenteve, na shkruani në adresën e internetit shqiptaria.com në Facebook, ndërkaq kalojmë tek telefonata tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes zonjë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Është vërtet që shteti, në çdo qeveri nuk ka investuar për fshatin. Po. Por unë nuk do të diskutoj sot për këtë temë. Mundet të them të diskutoj për një temë tjetër. Po, më thuaj, po. Unë jam dakord me çdo lloj proteste. Protesta është një mjet demokratik. Por nuk jam dakord për dhunën në protestë. Dhe tani mendohet dhe dëgjoj të gjitha ata që flasin që duhet të dëmshpërblehen të tërë banorët. Nuk jam dakord për një arsye të vetme. Nuk i do të shpërblen absolutisht Erion Velia. Shpërblimi nuk është i Erion Velis, por është nga taksat e qytetarëve të vlerëshme. Është nga taksa ime, nga taksat tuaja, nga taksat e të gjitha të pjesë e popullit që nuk ndërtoi pa leje, që nuk theu rregullat e shtetit, që nuk zbatoi me rregullsi të gjitha ligjet e shtetit. Sepse i bie që dikush që ka ndërtuar pa leje, që ka thyer ligjet e shtetit, të më marri mua taksat të mia, më rrisi taksat mua, që të dëmshpërblej dikë që theu rregulla, theu kushtetutën, theu ligjet e shtetit. Do me thënë, i bie që ata që thyen ligjet e shtetit të dëmshpërblen, kurse ata që zbatojnë ligjet e shtetit, ata të persekutohen në kuptimin moral dhe ekonomik. Dhe e dytë dhe e treta që duhet të ngre, të lutem, më jep dhe 1 minutë. Po, më thuaj. Në çdo vend të botës, bashkëpunëtorët e fashizmit janë dënuar. Kryeministri jon, mos më quaj mua, flas për veten time, ose një pjesë të popullit ignorant. Jo, më zotri. Unë nuk jam ignorante, sepse s'mund të quash ti mua ignorante kur unë kam studiuar dhe kam thënë për këtë vend. Në mënyrën time në punën ku kam bërë. Si mundet ti të bësh të zbatosh 2 standarde. Standardin e parë, kryetarin e ballit kombëtar, ta vlerësosh për gjëra të tjera. Vlerësoja atëherë dhe Enver Hoxhën, dhe thuaj që Enver Hoxha ka qenë kryetar i luftës nacional shkrimtare. Dhe thuaj bëri luftën nacional shkrimtare, pse ke frikë? Enver Hoxha mori pjesë në ndërtimin e vendit të Shqipërisë. Ama thuaj që Enver Hoxha ishte diktatori më i egër. Ti vëbusin e Rikazogut, më vëbusin e Mitat Frashëri, që bashkëpunoi me fashizmin dhe ke frikë të përmendësh Enver Hoxhën. Përse? Kjo nuk është diktaturë, kjo nuk është demokraci, kryeminist Rama. Jo, zotri, mos ke frikë nga e vërteta. E vërteta duhet shkruhet ashtu siç është. Jo të shpërmrohet të vërtetat historike. Sepse unë që flas e di nëse me bindje, sepse kam pasur një pjesëtar të familjes time partizan dhe e di që është plagosur në luftë dhe e di që ka dhënë për këtë vend. Dhe ti nuk mund të më hosh mua luftën dhe të thuash që unë Mitat Frashëri do ta vë në të vëllezërit Frashëri për arsye që ai ka bërë gabim, ka bashkëpunuar me fashizmin, por i ka dhënë Shqipërisë. Atëherë edhe Enver Hoxha i ka dhënë Shqipërisë. Ka qenë diktatori më i egër. Dakord jam.
Por ka dhënë Shqipëri dhe ju zotëri, dhe ju që jeni të rinj, vlerësoheni dhe thoni të vërtetën për atë punë, për atë që ka bërë Enver Hoxha. Dhe thoni që ka qenë dhe diktator. Faleminderit. Të dyra. Faleminderit. E falenderojmë Zorin që bë pjesë emisionit dhe që diskutoj me ne, kërkoj edhe një herë tjetër për të disatën herë në këtë komunikim të drejt për drejt, mirë kuptimin tuaj që të respektohet hapësira kohore e vënë në dispozicion. Të mos flasim për temat cilat ndoshta nuk kanë as pak lidhje me temën e ditës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Lidhur me temën e ditës, e para njerë që a ka investuar qeverit, jo shteti, se shteti a ka investuar... Qeverit e bënë shteti, flasim në tërsin si vend. Se ka marrë shteti, shkuptim tjetër e qeverit tjetër jetë. Lidhur me problemin e fshatit. E para njerë, politika e shkatroj fshatit. E dyta, ligji 7501, që e shkatroj më keq akoma. Sepse, të gjithë që ishin në fshat, muarën tokën me ligjin 7501, sot nuk kanë as shtëpi, kanë ikur. Po. Pse ikën? Nuk ka rrugë. Në fshati ku jam unë, ka qenë 4 rezervuar që vadishin tokat. Sot, ata rezervuar janë në blokuar, vetë fshatarët shkatruan kanale dhe turbinat hidrocentrale të rezervuarve dhe bashkia, në gjithë janë 4 rezervuar blokuar, jep pon, krye plakut, për të bërë një ujë mbledhës për të pirë ujë baktit. Ky është korrupsioni i gjallë. Bon duke pas 4 rezervuar, jep lekti për të bërë një ujë mbledhës. Sepse bëhet ky ujë mbledhës, kur ka ujë, merreni, për mua është korrupsion. Problemi tjetër, ato familje që janë ngelur fshat, punojnë, të vjetër si që janë se të rinë nuk merren më me punë fshati, punojnë, po ku ta qoj prodhimin. Po ju flas prap për atje ku banoj unë. Po. Vjet në 5 vetar, sfilloi rruga me 6 km rrugë, me 680 milion vek. U bë vetëm skarpati rrugës dhe sot nuk ka rrugë. 680 milion, i bjen 110 milion një kilometr. Një kosto të jetë e lartë në krahasim me shpenzimet që ka infrastruktura. Më falë, shiko, gjëtë 110 milion një kilometr, është bërë vetëm skarpati dhe është bërë hedhja e zhavorit të rrugës si ka qenë. Sot nuk kalohet për atë rrugë, mbas një viti. Mirë. Dhe ka dhe një punëtor atje që heqë atë zhavorin. Ne keq akoma është sepse u ankuan njerëzit. Edhe zoti Pironase, e di këtë punë telekronisti juaj, vajti dhe prokuroria e Gjirokasës dhe faktikisht korrupsioni bën atë që prap asgjë nuk u bë. Vetëm hoqëm tabelen që ishte në fillim të rrugës, që mos të dukej shumë se sa ishte. Prandaj, qeverit, nëse thonë që prodhimi bujqësore duhet të investojnë në zotëri, pa investim nuk bëhet asgjë. Mirë. Unë të falenderoj shumë. Komplet darë. Ne falenderoj shumë zotërin që bë pjesë e emisionit dhe që ndau mendimin me ne. Kalojmë pa humbur kohë tek një tjetër komunikim i mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Në lidhje për fshatërsinë, ose qeveri për mendimin tim s'ka mu dorësisht me vajta deri sot, në këtë moment që po flasim. Po. Në asnjë lloj aspekti, në asnjë lloj drejtimi. Edhe kështu normalisht tonë e popullat, kanë të varfër, se varfër, se jeton për bukë mbar. Në lidhje me prishjen e ndërtimeve të Unozare. Po. Për mendimin tim, qeveria do jetë fajtore në çështë do vënë dorë për t'i prish. Sepse nuk ka rëndësi se nga çela qeveri ishte pushtet që u ndërtuan, por ka rëndësi sepse banorët, qytetarët sa është njerëzor për t'i zarë në rrugë të madhe. Qeveria do marrë masa për dëmë shpërblimin e tyre. Atëherë, qoftë se gjithçka kompensohet mbrana standardeve, deri që ndarga fundit, normal se infrastruktura në çdo drejtim, në çdo vend do të rregullohet sepse zhvillimi i vendit gradualisht vjen në hapësira të ndryshme. Por ama për mendimin tim është komplet e papërgjeshme për të munduar për të prish për të zarë familjet
në rrugë të madhe. Sepse zotëri, shteti është fajtor që janë të 30 vjetë në pesa ma para, edhe sikur tjetë mëna 5 vjeqarit, ose mëna 2-3 vjetëve e nërtuar, faji ekziston të shteti se sa është paranalus. Po. Dhe, në qoftë se është e nërtuar në tokën, jo shtetërore, po në tokë private, shteti prapë ka regula procedurat e veta që toka normal do të kompensohet shpërblet e përmes personi që është lidhja reciproke më në standarde, më në regullë, i merët paraja taksa e tokës pronari që ka ndërtuar dhe shpërblet pronari që ka ekzistuar më parë shumë. Sepse nuk kam punë asaj, sepse toka se mund qetë edhe tokë private, të zaptohet nga dikushti. Por ama, shteti është regulator që lunë politikat e saja dhe popullin e rregullon dhe stabilizon, jo për ta braktis, për ta zërë rrugë mëllë, edhe jo për t'i lanë glavrase mes njëri qetit. Shtetja regulatori kryesori këtij në problemin. Mirë. Unë që ju flasë faktikisht nuk prek asnjë zhagëzni, as fare fisë, as di që unë jam nga zonat e Durrësit, po dhimbja ime shpirtërore është se tu të fol tamam më të pastërti njerëzore se është e padrejtë. Po. Unë të falenderoj shumë që bëre pjesë emisionit dhe që diskutove dhe ndave mendimin me ne. Do të shkojmë tek telefonat. Përshëndetje, mirë se erdhë. Përshëndetje, Besi. Besa të qik për atë deklaratën e Monika Kryemallit. Vetëm pas sharje, të lutem, se është dhe telefonata e fundit dhe stua të ndodhin keq. Besi, jo tu. Ajo sot të arsojmë Ramës sot të përsejt. Ku e ka, Besi, du të bëjt pyte, ku e ka Balilin ajo, Balilin. Po i bëjt sire prokurorisë, të kontrolloj me imësisht, shpinë e Ilir Mesës, po drume qa ka, se kanë qef Balilin. Gjove, kanë qef Balilin atje mëjna, edhe mos tot Monika, se një fishëllim du nga Rama neve, një fishëllim, ta bëj Monika neve, e mu gazan të neve da jeve. Lutëm, kalojmë tek telefonata tjetër, mendimin e regjist, e dija që telefonuesi gjithmonë nuk do e ndryshon të traditën, sepse në fund të telefonatës nxehet pak. Po, më thuaj, zotëri, përshëndetje. Mirë mjesi. Mirë se erdha. I edhe fillimisht do të përshëndes përfaqësuesen e Kosovës në Këshillin e Sigurimit Vlora Çitaku. Po. E cila për herë parë mas 30 vjeç qoftë nga Shqipnia, qoftë nga Kosova, e ngriti zarin për komin shqiptar në Këshillin e Sigurimit, edhe ja plasin surat ati ministrit jashtëm serb, pse jo dhe Këshillit të Sigurimit në mbrojtje të drejtave të komit shqiptar mëna jashtë kufilit, pra maj ju uroj shëndet e jetë gjatë asaj burneshet madhen këtë ditë. Së dyti, përsa i përket shatit, edhe përsa i përket aty në qytetit, mëre vla, unë po të pësty, a ka rinjësit mërë ty në telefon me preshtim në pregjre? Po pësën e diramën e tanë ata pushtetarë që kanë qenë me salibrishën në gokë, sa skavatora ka pas Shqipnia në 19 e sa ka sët? Sa kanale kulluset pasrume i ka pas 19 e sët? Sa ushtri ka pas 19 e sa ka sët? Sa fabrika uzina ka pas 19 e sa ka sët? E tjera. Sot akuzojnë Enver Hoxhën për diktator. Mëre vla, si akuzojnë? Njërë si akuzojnë Enver Hoxhën për diktator. Enver Hoxha ka qenë diktator për hajnat, për kriminalat, për tradhtarët, që ka në zërë. Mirë, me sa duket ka një problem në linjën e telefonuesit, gjithsesi e falenderojmë që u bë pjesë emisionit dhe që ishte me ne deri në këtë moment. Ndruar të rishikues, kemi ardhur në fund të transmetimit të drejt për drejt të emisionit Shtypi Ditës dhe ju edhe për sot, duke ju falenderuar që na ndoqët, mos u largoni nga Report Televizion, me njëherë pas pak vjen ritransmetimi i gazetave, shikoni edhe një herë titujt kryesor të tyre. Mirupafshim.